sot është festa e Sultane Vruzit, një festë e rëndësishme për besimtarët Bektashin, e të gjithë të qytetit të vendit sot festohet. Ne do të lidhemi tani me kryegjyshatën botërore të Bektashinëve në Tiranë ku prej një ore ka nisur festa, të cilën keni mundësi edhe në këto momente ta ndiqni në RTS1HD. Atje ndodhet gazetari ynë Norel Zaimi. Përshëndetje Norel, çfarë është kjo festë për ju Bektashinët? Atëherë Ardita, përshëndetje nga kryegjyshata botërore Bektashinëve me seli këtu në Tiranë, që prej orës 10, siç e thatë edhe ju të paradites, kryegjyshi botëror Haxhit Edhe Baba Edmond Brahimaj e ka nisur këtë ceremoni, festë më të rëndësishme të Bektashinëve 22 marsin, me një novruzie që i përkushtohet të gjithë atyre imamëve, të cilët të dhanë jetën për Bektashizmin me krye Imam Aliun. Në fakt 22 marsi, që ka nisur që dje për besimtarët Bektashinë, që kulmon me ekuinoksin pranveror, festohet për 3 ditë me radhë dhe kremtohet në mënyra të ndryshme. Si fillim, dedelerët Bektashinë në fakt udhëzojnë të gjithë besimtarët për të shkuar në vendet e tyre të shenjta, për të ndezur qërinj, dhe mandej festa transferohet në për tavolinat dhe shtëpit e të gjithë besimtarëve Bektashinë, të cilët pasi mbarojnë vizitat në për miq dhe të afërmit e tyre, kthehen në shtëpi për të gatuar gatime tradicionale. Tavolinave të Bektashinëve sot në 22 mars, në fakt nuk i mungojnë vezët, nuk i mungon ajo që është më kryesorja, që është qumshi që lidhet në fakt me gjenezën apo me qumshin e nënës, mishi apo gjaku dhe kurbani, ku secili me mundësitë e veta mund të bëjë një kurban, një sheleg apo mund të bëjë edhe kurban shpend, po ashtu dhe ëmbëlsira tradicionale e Sultanit Vruzit, e cila është syltjashi, në fakt që bëhet me qumshtin, siç e thashë në fillim, që ka bazën qumshin, orizin, që do të thotë bollik, po ashtu edhe sherbetin i cili merret dhe këndohet në kryegjyshatën botërore të Bektashive. Në fakt sot në kryegjyshatën botërore të Bektashive janë bashkuar kremtimit të Sultanit Novruzit edhe gjyshatat e Turqisë, gjyshata e Maqedonisë së Veriut dhe gjyshata e Kosovës, pasi siç dihet tani kryegjyshata botërore e Bektashive për 29 vende të botës ndodhet pikërisht në Tiranë, në zonën e Ali Demit, që është selia kryesore e Bektashive. Këtu në kryegjyshatën botërore të Bektashive, në fakt kryegjyshi botëror pas këndimit të Novruzes që e bëri për të gjithë Bektashin, do të presin në selinë e shenjtë edhe të gjithë politikanët, në fakt që vijnë si çdo vit për të ururuar të gjithë besimtarët Bektashin. Shumë nga politikanët shqiptar në fakt i përkasin komunitetit Bektashi, besimit bektashian, i cili është brenda kuadratit të myslimanizmit, dhe shumë nga dedelerët Bektashin në fakt edhe përkon dhe me muajin e shenjtë Ramazanit janë në agjerim. Çdo gjë sot po ecën ashtu siç është parashikuar nga kryegjyshata, ndërkohë pas shpinës time duket se po vazhdon ende ceremoniali i Sultanit Novruzit, po kremtohet me një koncert me këngë dhe me valle tradicionale të Shqipërisë mesme, po ashtu ka dhe shumë besimtarë, siç e thash, ka dhe shumë dedeler të ardhur nga vendet e tjera të rajonit, siç e thash, këtu festa vazhdon linja për ty Ardita në studio. Njërës pas te, pra pjesëmarrja është goxha në këtë festë të bukur. Ka pjesëmarrje të madhe, siç e thash Ardita, sepse në kryegjyshatën botërore të Bektashinëve, apo siç e thash edhe komuniteti Bektashin në Shqipëri, ka një numër të madh, numëron një numër të madh besimtarësh, po ashtu me informacionet që kam në të gjitha të qetë e vendit, të qetë kryesore që ndodhen kryesisht në jug të Shqipërisë, por edhe në veri të Shtrirën, në Bulqiz, në Tropoj, po ashtu, dedelerët Bektashin kanë marrë komunitetet e tyre të zonës për të kremtuar këtë festë të rëndësishme Sultan Novruzin, e cila do të thotë sultan. Sultan në fakt është një titull i lartë në vendet e lindjes mesme, ndërsa Novruz nga persishtja e lashtë përkthehet një ditë e re, një ditë e shpresës, të cilët besimtarët Bektashin në fakt e kremtojnë me njëri tjetrin për më shumë dashuri, japin mesazhe paqeje, mesazhe dashurie mes njëri tjetrit, shkojnë në përfaltoret e tyre bektashiane për të ndezur qërinj, për njerëzit e tyre të dashur që i kanë të larguar nga emigrim, dhe pastaj siç e thash drejtohen në përtryezat e tyre, duke shijuar gatimet e tyre karakteristike me në krye në fakt byrekun, i cili hidhet edhe një monedhë brenda, dhe sipas traditës Bektashinëve është një fakt interesant, aty që i bie në fakt monedha në byrek, gjatë gjithë vitit do të jetë i përkushtuar në punë, në familje, dhe thonë që do të jetë si mbar. Kaq ishte për ju Ardita nga faleminderit Norel, faleminderit për atmosferën e bukur që na sodhe këtu në studion e RTS4.